Me u balafaqu me njerëz të LDK-s, ai ende po ju konsideron disa njerëz të LDK-s nuk po ju ngjej juve për VV tamam. Meqë keni lëviz prej vetëvendosjes, prej LDK-s një herë, mandej të Ramush Haradinaj, prej Ramush Haradinaj. Kush ka thonë ty që ku ngjiste Ramush Haradinaj, nuk ka mirë me dezinformuti. Ju keni qenë, ju keni qenë përkrasit më të mëdhtë zotë Haradinaj. Në kohën kur ka qenë demokracioni, a kini element që jemi kom përkrasën e? Unë e gjej me mira fotografi, vide që jemi bështet një kauzën e Ramush Haradinaj. Qëfar kauzët Ramushit? Unë e kom pështet demokracioni dhe më pështet edhe sot e kësaj dite. Shumirë, se nuk përshkallim në botë, ashtë e se 6 mujë në qeverisje, se nuk përbëni demokracioni, zotë mundi që. Njëtën time politikisht me Ramush Haradinaj së këm pasë. Edhe shëjtë ju e nuk përbëni demarkacionin. Pse së përbëni demarkacionin? Ju keni qenë në komision, keni përmëtu shëtorë që do të aktheni kufinin atje, e kam kry punën time, e kam kry punën time, pse së përktheni? Po të ja keve shefin të të një epse se ka këthy aj. Pse s'ka punu aj, ka punu për mësë me këthy. Aj e shefyt, i shefyt. I shefi jam ka bashkunu në Biden, në presidenti Biden, i shefyt i ka kry u këto probleme. Edhe i shefyt, jo, mërë, dezinformatë është kjo. Kjo është dezinformatë, nuk është mirë me dezinformu opinionin. Ta marë verzionën e plus. Keni qenë të vetëmu përbol... Ju jeni ka dezinformatë, nuk është mirë me dezinformu opinionin. Zëvendës presidentit Biden, përbol Merkel, përbol Macronit, dhe 26 ekspertë në tërë kontorë. Ne kemi afruë argumente profesionale edhe shkencore që aja punë është bërë keqë. E ato argumente profesionale, pas kanë qenë matë forta se të presidentit Biden. Pas merët presidentit Shmarë këto dhe ka lutë gjithë qeverinë të Kosovës, edhe të kërështetit në aeroport për. Ti duhet me pranuën që i shefi jëtë u konë njëri kërë që e ka kryu. Në gushë në zotin Biden, i cili sot është president, edhe i cili sot nuk e prana shefin të në shtëpi që vonë, për kërështë për të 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 kërështë Ti prëmtoj ke kuha, ti prëmtoj ke kuha, këtu e lënë dhe sërbis një pjesë andej, po mirë që nuk prëmtoj kuha, mirë që nuk prëmtoj kuha, sigurë që qeveria punën e vetë dhe beshoj që me kuha dhe ta zgjatë këtë problem, mirë po... Dokumentin ato është analize juja e kohë në ligjë. Edhe po flasim për një komun tjetër, kufitore, po jo me malin e zi, me Serbin, këthëm në Bodojevën. Pa tjetër, nëse jetë e po qërësaj qëtë janë të ndajtë për dalin për e... O, së këshem, ako të gjohë konkreti që përdojnë. Me Artanin e patëm një diskutim që, edhe i kërkaj faljen që zemë kom pak i vrash, nga që nuk kem njëra e duen me të kujtu se kryeminister është Albin Kurti, e ju në shqiptasim, si të që të të këthejmi në Podujevë. E që pak me më qene mura. Po e relaksim si kjo është. A që ka qenë president të ju të kësh kryeminister i me nuk ka ku gjithë. Pak tjetër. Mirë po, po më interesant të di, tash, në gjalli, kjo tema demarkacion,